Shkëndia me golat e Recepit dhe Shalës mundi po bedën e Prilepit me rezultat 2-0 në një loj që dominoi gjatë të 90 minutave. Me 3 pikët e fituara, Kuqezinjët tani me 44 pikë ngjiten në pozitën e dytë në tabel. Duhet të theksojmë se këtë ndeshje për herë të pare drejtoi një refere femër, siç është rasti me Ivana Projkovska. Pas përfundimit të ndeshjes, trajneri Osmani u shprej kënaqur me lojën dhe pikët e fituara. Po mendoj se sot gjatë gjithë takimit e kemi dominuar kundërshtarin në çdo aspekt dhe gjatë kësaj pauze jemi përgatitur maksimalisht për këtë ndeshje, sepse edhe treneri na ka thonë se nuk duhet më marrë ndeshjet lehtë, sepse këto ekipet që janë poshtë në tabelë dinë me të bëjë problem. Prandaj ne e kemi japur maksimumin nga vetja dhe mendoj se me plot merit e fituam ndeshjen. Publika në të tu prej se une jam këtu më ka pritur mjaft mirë dhe i falenderoj shumë nga zemra, sepse jam ndier shumë mirë në Tetovë prej se kam fillu të luaj këtu dhe ndihem shumë i lumtur sot që shënova golin e parë këtu në Tetovë, sepse më ka munguar, me të vërtetë më ka munguar shumë. Edhe sot dua të them se i falenderoj Zotit shumë sepse kam qenë agjerueshëm, mirë po në më ndihmoi Zoti dhe shënova dhe faleminderit shumë. Duke marrë parasysh se kemi ende ndeshje shumë për të zhvilluar, mendoj se kemi gjasa për titull, mirë po duhet të shkojmë kështu ndeshje pas ndeshje. Dhe shpresojmë ne, spori ne t'i fitojmë ndeshjet, prandaj mas andej dhe kundërshtari të bëjnë do një gabim rrugës dhe të afrohemi të kreju i tabeles. Kampioni në fuqi Shkupi zhgënjeu para tifozëve vendas duke humbur nga Skopje 0-1 në golin që e shënoi Abazi. Takimi në shtyp mes Bregallnicës dhe Tikveshit përfundoi me barazim 0-0.